Njohja me historinë e zhvillimit të qytetërimit iliro-shqiptar ishte ndalesa e radhës e presidentit të Parlamentit Evropian, Martin Schulz, gjatë qëndrimit të tij në vendin tonë. Schulz ka vizituar Durrësin, ku një pjesë të mirë të kohës e kaloi në mjediset e Muzeut Arkeologjik. Në këtë vizitë jashtë Tiranës, kreu i Parlamentit Evropian shoqëroi nga ministra e Integrimit Klajda Gjosha, si dhe kryebashkiaku i Durrësit, Vangjush Dako. Drejtuesi i lartë i Bashkimit Evropian është ndalur gjatë në Muzeun Arkeologjik, ku ka dëgjuar me kërshëri shpjegimet e dhëna mbi vlerat e shumta kulturore historike të ekspozuara në muze, vlera këto që janë edhe dëshmi të qytetërimit mijëravjeçar iliro-shqiptar. Pas vizitës në Muzeun Arkeologjik, kreu i Parlamentit Evropian ka zgjedhur të kalojë edhe pak minuta pranë Bregdetit, duke ecur përgjatë shëtitorës. Durrësi ka qenë thuajse e vetmja ndalesë jashtë Tiranës për kreun e Parlamentit Evropian, Martin Schulz.